Kjo atito dhe Luiz Zeli u kurorëzuan me martesë, çifti më i famshëm i momentit, zhvilluan ceremoninë e tyre në ambientet e bashkisë së Tiranës nga kryetari Sajerion Veliaj. Kjara zgjodhi që të marrë mbiemrin e partnerit dhe të dy thanë po. Por ajo që vure, asnjë nga familjarët e Luizit nuk u pa në ceremoni veç hallës së tij. Nëna e Luizit u shfaq në gjysmën finale për të surprizuar të birin, por mungoi në ditën e tyre të rëndësishme. Kujtojmë se Kjara ka deklaruar më shumë se një herë se ka raporte të mira me nënën e partnerit të saj dhe se janë takuar, por moderatorja nuk ka folur asnjëherë për Ina Elin, motrën e Luizit, e cila ka qenë mjaft aktive në rrjetet sociale për rrugtimin të vëllait.